është një produkt natural, bio, 100%, nga pem dhe perime, si për shembull, mjedra, kumbla, qërshia, vishnja, kevi, gjitha bën me to. Çifti bashkëshortor Shatrolli nga Prishtina e Ferizajt lan kurbetin dhe investuan në fshat për kultivimin dhe grumbullimin e frutave të thata. Së bashku me kompaninë zvicerane Bryt Fydivel apo Buk për të gjithë dhe në bashkëpunim me organizatën IADK, sollën pajisjet për tharjen e pembeve dhe perimeve duke siguruar tregun zviceran për shitje. Pritet punësimi disa grave dhe krijimi një rrjeti të gjerë për bashkëpunim. Unë na udhëheq këtë biznes familjar. Puna shkon mirë nëse na dojmë me punu, me investu në Kosovë. Do e marë parasysh se pi Zvicrës janë orderisi treja në Kosovë. Për shumë me pëmëtë e terta, të fillu për mollës, dredza, kumbla, tomate, kopronica, edhe loje tjera, që në tash këtë si kemë në prezent, i kemi që për Zvicër. Është një risi e veçantë për neve në Kosovë, që vjen diçka e re. Me punu me Zvicran të me thonë këtë, edhe në kanë financu për shumë dhe i ADK-ja, në i ka thonë gjitha mjetet. Edhe Zvicrant me do aparatit reja makina për thorjen e pembet, frutave. Frutat e thata dhe konsumimi tyre ndikon jo vetëm për një shëndet më të mirë, por ofron shumë minerale esenciale, vitamina dhe fibra që jo nevojiton çdo ditë. Frutat e thata nuk prishën shpejt dhe janë një ushqim ideal për të pasur gjithmonë me vete. Janë investuar afër 100.000 euro deri tash, kurse janë siguruar edhe 6 hektar tokë buqësore për mbjelljen e frutave. Është filluar me 1 hektar dredhëza, por një rritje marra në Zvicër dhe këshillat e vazhdueshme kanë rëndësi të madhe për suksese. Po dikon deri 150 lloje të ndryshme. Çka për herë parë, njëherë Kosovë. Po pavarësisht tash të mujna me kombinuar. Shemëll, kevi, mollë, banane, drez, kumëll, ose shejkë, shumë gjona ndryshme. Në thëjshë, si vendos, këti, sa vjetë këni përnu në Zvicër, si vendos në arë Kosovë me investu? Po, me thonë drejtën, unë e kam punu 6 vite në Zvicër. Mjë po kjo është idej, dhe me thonë, e Zvicërangë. Bashkëpunim me ta, dhe me thonë, në ka lindë ideja me arë në Kosovë me financu. Por duhet të keni parasysh diçka. Frutat e thata kanë më shumë kalori, pas janë më të koncentruara dhe u është hequr uji. Për peshë të njëjtë, frutat e freskëta kanë më pak kalori se i njëjti frut, por i thatë. Edhe Komuna e Ferizajt e ka përkrahur këtë fermer në rritjen e sipërfaqeve për kultivimin e frutave të thata dhe hapjen e një pike për grumbullimin dhe përpunimin e tyre. Ky projekt ka kushtu dikun 5-16.000 euro dikun, dhe ja të këja pa hezitim e ka përkrau këtë fermer, sepse ky fermer nuk e kemi përzgjedhur dhe rastësisht, është i interesu me bon biznis edhe matë madhë duke i aplikue metodat e Evropës, në Zvicër sidomos, në bashkëpunim edhe me i prunë në këto praktika, me i prunë në vendin tënë, edhe me një lloj atraktiviteti me fruta tertë. Frutat e thata, duke përfshirë rrushin e thatë, kumbullat e thata, qeshia, molla dhe fiqi, janë produkte jashtëzakonisht popullore. Këto fruta janë shumë të pasura me antioksidantë dhe nga pikpamja ushqyese janë të ngjashme me frutat e freskëta. Të gjitha këto tash etutje i kultivojmë në Kosovë, pikërisht në Prishtinë dhe Sojerë të Ferizajt, fani një bashkëdhëtare që investojnë nga Zvicra së bashku me disa partnerë zviceran. Frutat e thata përmbajnë më pak ujë se sa frutat e freskëta. Sipas disa studimeve, një gjysmë filxhani me frutat e thata është prapërsisht e barabartë me një filxhan me frutat e freskëta.